Линди пил и фермнат будет в этом мозгу. Что че? Ключный водил и Линд фермна, а та дюму идет нюкшов. Прандай, и ома те возит и ман ме вети офер тетмат нюк. Дери со, а та тавцован байет за пункт, байет за пункт и пан вазн. Домофон ме керпу ушимин, me qenë përmërë nga prindit e tyre. Kjo agresive por shumë e kulturume parasysh se kjo rrinë ku ka kësi flonza, ku ka rritegra, ku ka kafroj dhe lip. Ma ta ma shumë poshtë edhe barishtore, ushtjetë edhe me bar, me botën dimore, po ma shumë poshtë mishngranse. Prandaj kjo kërë gjunë kaprullën apo dhinë e eger, del në prit, nuk nga me ljodhë, por në pritë, në pritë shpesh herë e sulmon e vetjeju. Kjo është në gjirin e macave, edhe e sulmon, e grabit, edhe deri sa tana të mishë nuk del me gjujtë tjetë. Kjo është atë mikë i përbetum i ujkut, kur rinë, rëqebu dhe ujkë i zbuzon me nejë, parasysje e sulmon edhe handë. E ujkë është dantus ma i madhë, se ujkë nuk është imbrojtën me ligjë. Rëqebu dhe është imbrojtën me ligjë, edhe gjujtis, edhe të Ministrisë Ambientit Hapsinor, edhe të Ministrisë Bujqësisë, Pyrtëtarisë dhe Zhvillimit Rural të Kosovës nuk lejohet me u gjujtë. Pra, është egërësirë, autoktone egërësirë, shumë e rallë egërësirë që shumë pak zhvillohet, por me shkatrimin e florës dhe faunës në Republikën Popullore të Shqipërisë, ata kanë kaluar në vistet tona dalë për shqiptare, që ka mbetë Qebuj në Shqipëri kanë dalë në të vendës tona. Pra syjë se përshkat kërkesës e ushimit. Ky gjunë, mramje gjunë, natën, ditën, flenë në përglej. Dhe më thonë gjunë në bënë në përglej. Prandej, këto gjatari shumë e vështësie vetë edhe zagartë shumë e vështësie gjunë. Saj përket Qebujit në pika të shkurta, ka që për biografinë e ti, ju falminderit. Ma gjepse këti ambienti në bishkin e Prejdepit dhe në Alpet shqiptare të Kosovës.
Ju falemderit. Jo, jo. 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 Jo, jo.